Ndiqni Euronews Now, do të vijë më tej qeveria greke do dërgojë në parlament një ligj që lejon barazinë martesore për personat e të njëjtës gjini. Pavarësisht qëndrimeve të kishës, kryeministri Mitsotakis tha se kjo nisëm do të eliminojë çdo diskriminim bazuar në orientimin seksual. Flasim për një martesë civile, jo për një martesë fetare, ka thënë Mitsotakis, pa dhënë më shumë detaje se kur projekt ligji, shumë përfolur javët e fundit, do dorëzohet në parlament.